do të vazhdoj me përkrahjen e Gjorgj Ivanovit dhe drejt qëllimeve të përbashkëta. Maqedonia do të vazhdoj të apëroj dhe të arrij integrimet europiane dhe euroatlantike me respektimin e interesave shtetërore dhe nacionale. Këtë në vijimësi e ka thënë kryetari VMRO DPMNE-s dhe kryeministri Nikola Gruevski në mitingun qendror në Ohër. Të vazhdojmë të ulim papunësitë, të punësojnë qytetarët, të bëjnë investime kapitale që do ndihmojnë ekonominë pasi ka interes të madh të gjerë nga çdo nacionalitet dhe nga çdo fe. Të vazhdojmë të apërojmë ka rruga e suksesit me dije, me dinjitet dhe me shumë punë. Theksoi Gruevski, madhësia e Maqedonisë potencon nuk qëndron në territorin e saj dhe kufit të cilët e paraqesin, por tek njerëzit e saj thellë në rrënjët tona, të cili prej nesh në traditën bashkëtesën që po ndërtojmë me shekuj në vlerat e qytetarëve dhe fshatrave tona.